Tirana dhe Prishtina zyrtare kanë shprehur ngushëllimet për ndarjen nga jeta të senatorit amerikan John McCain. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka theksuar mbështetjen që senatori McCain ka dhënë për antarësimin e Shqipërisë në NATO, si dhe për pavarësinë e Kosovës. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi gjithashtu është ndalur tek përkushtimi i senatorit McCain për një Kosovë të pavarur, ndërsa kryeministri Edi Rama e ka cilësuar atë një mik të mirë të Shqipërisë. Edhe lideri i opozitës Lulzim Basha ka theksuar rolin e senatorit John McCain në mbështetje të shqiptarëve. Në anën tjetër të kufirit, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka cilësuar senatorin McCain si një prerheronjve të fundit të vërtetë e epokës sonë.